Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, bëri prezantimin e vendimit të kryesisë së Partisë Socialiste për kandidaturat e kryebashkiakëve të 30 qershorit për qarkun Elbasan. Tashmë PS ka nisur rrugtimin drejt zgjedhjeve të 30 qershorit. Gledian Latja do të jetë kandidati i Partisë Socialiste për bashkinë Elbasanit, ndërsa Zoti Balla deklaroi se Qazim Sedini pas 3 mandatesh po lë bashkinë por jo politikën. Sapo kemi përfunduar mbledhjen e Këshillit Koordinativ të Partisë Socialiste qarkut Elbasan, ku kisha nderin jo vetëm si i deleguar dhe drejtues politik i Partisë Socialiste për Elbasanin, por dhe si sekretar i përgjithshëm, të përmbyllim sot një proces që në fakt ka zgjatur prej disa muajsh e që ka qenë një proces konsultimi i cili ka përfshirë të 7 bashkitë e qarkut, sikur se ky proces është rënë në gjithë Shqipërinë, për të konkluduar në kandidaturat që Partia Socialiste e Shqipërisë do t'i propozojë komuniteteve të 7 bashkive të Elbasanit, me qëllim që në 30 qershor ne në një pjesë të këtyre bashkive të rikonfirmojmë kandidatët tanë dhe një pjesë tjetër të garojmë dhe të fitojmë me kandidatura të reja, të cilat do të cilin sigurisht më shumë energji dhe më shumë efektivitet, por sigurisht duke hecur mbi të njëjtat themele të mira, të shëndosha, të një pune intensive dhe marrë këtu si shembull pikë pari punën e mirë të kryer në këto 12 vite në bashkinë Elbasan në ndrejtimin shembullor Qazim Sedinit. Natyrshëm dhe Elbasanit, ëmbëlsinë dhe mikpritjen dhe punët e mira për bashkinë në këto 12 vite ja ka dhënë një përfaqësues i rëndësishëm i yni dhe i popullit Elbasanit, a i quhet Qazim Sedini, nuk ka nevojë për asnjë prezantim tjetër, i cili duhet ta them që kush mendon që Qazimi e ka mbyllur karrierën e vet politike ka shumë gabim. Qazimi është si puna ullirit që vjen të jetë pjesë e rëndësishme e Elbasanit. Elbasani pa ullin nuk bëhet, edhe ne këtu pa Qazimin nuk bëhemi, do vijojmë të jemi së bashku. Sedini falenderoi Partinë Socialiste për drejtimin e bashkisë për 3 mandate me radhë, duke dhënë maksimumin në shërbim ndaj qytetarëve dhe në zhvillimin e qytetit. Faleminderit. Në radh të parë duhet falenderoj Partinë Socialiste për këto 3 mandate që ka kandiduar. Mendoj që ja kam shpërblu, më shumë mendoj që ja kam shpërblu qytetit e Elbasanit, sigurisht duke lanë dhe punë për gjys, dhe ndjehe mija që me ngledin dhe i shojmë për para punët që kanë metë për bashkin, i shojmë për para sepse jemi duke punu bashkë dhe kam bindin e plotë që Elbasanit dhe të njëtë dhe ato maja ku i takonë, duke qenë gjithmonë në bashkisë sociale. Dhe performansën që janë duke bërë ambasadat me subjektet e veta, Elbasani një një këtë bashkitë më të mirë në Shqipëri, dhe ne themi që dhe të mbajmë këtë punë, po themë ne, kam kuptoj dhe në kuptoj bashkëpunimin e deri tani shumë, të mbarë me gledin, Gledian Latja po ashtu në fjallën e ti premtoj angazhim maksimal për të shërbyer qytetarve duke ndjekur rrugën e nisur tashmë nga Qazim Sejdini. Falënderit Avlam, duhet të falënderoj të gjithë asamblesë, të gjithë socialistëve për mbështetjen që më dhanë sot. Gjithashtu duhet të falënderoj qytetarët e Elbasanit për punën e mirë dhe për mbështetjen dhe për të gjithë atë që më kanë dhënë për të përmirësuar veten gjatë kësaj periudhe si prefekt i qarkut të Elbasanit. Kemi një sfidë për para, sfida e 30 qershorit është sfidë për gjithë, është sfidë për gjithë nëse kandidat për kryetar bashkish që jemi këtu sot, është sfidë për gjithë grupin tonë të deputetve, ne jemi të gjithë bashkë dhe unë jam i bindur se do japim rezultate shumë të mira, jam i bindur se do bëjmë edhe një punë shumë të mirë të gjithë bashkë në 4 vjeçarin tjetër. Ju falenderoj shumë dhe sigurisht që sfidën më të madhe me socialistët i kemi me veten, dhe të vazhdosh punët e mira që ka bërë kryetari Qazim Sedini deri tani, të vazhdosh transformimin e Elbasanit, i cili tashmë është i pari qytet
ku ka filluar lindja urbane dhe ku është më e prekshme kjo infrastrukturë e lindjes urbane, është e prekshme për gjithë dhe është një, janë investime strategjike, është një sfidë për të gjithë ne dhe një sfidë e parë për mua, që të vazhdojmë zgjerimin e saj edhe në zonat rurale, të kushtojmë një vëmendje më të madhe këtyre zonave, vazhdojmë transformimin e qytetit të Elbasanit edhe në aspektin ekonomik dhe sigurisht të vazhdojmë kështu siç jemi të gjithë bashkë deri në fund. Për sa i përket bashkive të tjera, Luljeta Dollani në krye të bashkisë së Gramshit do të zëvendësohet nga kandidatura e Klodian Taçës. Rikonfirmohen për një mandat të dytë Arif Tafani dhe Kastriot Gura përkatësisht në krye të bashkive Belsh dhe Librazhë. Partia Socialiste do të kandidojë me Nuri Belbën dhe Andis Sallën në bashkinë e Prenjasit dhe Cerrikut, të cilat aktualisht drejtohen nga LSI.